televizion ir mitrovices. Leta emisione trapsodia folklorike. Edhe këtë shtune kemi pregatitur emision të drejt për drejt nga studio tona. Emision me rapsod. E këtë shtune do t'jen Sali Kolici, Vedbe Islami, Gjebaj Kelmendi dhe Flamur Kelmendi. Pra, me siguri se do t'knaqeni me këngë të bukura të cilë do t'interpretojnë ta përmes valve të televizionit Mitrovices. Na shikoni të shtunën prej orës 21. Miru pafshim.